Nuk është natyrën time, asherë nuk i referohen bisedave, nuk jam nga ta që të regoj mesaje, komunikime, po në këtë kontekst, kam pas një debat me Hashim Thaçin. Kam pas një debat me Hashim Thaçin, sepse nuk ja kam miratuar reagimin ndaj Sali Berishës në një moment kur Saliu si Saliu, po si do qoftë, nuk ja kam miratuar. Që një reagim edhe një qik polemika që emocional, jo, një reagim i parë, në kohën kur kishë filluar këtë debati i bisedimeve me Vučićin, jo teritori, jo pazari, në ishte fillimi. Dhe qëfar i kam thënë? Jam vëndë gjo. Ka një problem që rrezikon të bëhet dhe më i madh në pikpamjet perceptimit të kësaj që ti po përpiqesh të bësh. Që po kthehet në mexhelisin ton në një temë dasie dhe që po degradon në një luftë provinciale burrash të vegjël që zihen kush e ka fajin edhe kush është tradhtari e kush është patriot. Dhe i thash, dhe e mendoj, në këtë temë, sigurisht që ti je legjitim në drejtën tënde dhe në detyrimin tënd ta udhëheqësh të proces në atë kohë. Dhe unë besoj shumë që paqen, e besoj unë, e tregon historia, paqen e bëjnë luftëtarët, paqen e bëjnë skifterët, nuk e bëjnë plumat. Ja that këto zërëtarët. Jo, po e themi juve, paqen e bëjnë skifterët, nuk e bëjnë plumat. Shikoni, të gjitha proceset e paqes nuk ecin kur plumat, pra ana e moderuar i kërkon, po ecin kur ana e skifterëve i kërkon. Por ama, nga ana tjetër, në këtë proces do duheshin përfshirë gjithë. Dhe ajo që ka i kam thënë Hashimit ka qënë duhet të shkojë tek Sali Berisha. Tek unë, tek tje, po tek Sali Berisha. Tek tje dhe të ekspozoje idenë e procesit. Dhe të dëgjoje dhe të gjithë të mbashin të informuar se çfarë po ndodhe, si po shkon në linjat përgjithshme.